Adam Smith dhe specializimi apo ndarja e punës. Simas Adam Smith në vitin 1776, asgjë nuk e rrit produktivitetin në nivel të lartë sikur specializimi, sepse, domethënë, një punëtor, një punëtore specializohet në drejtim, e fiton një lloj ekspertize, përvojën dhe me atë, domethënë, ngrit produktivitetin në një nivel shumë të lartë. Produktiviteti do të thotë me prodhu mrena një ore, për shembull 5 luga, aty e ki produktivitetin 5 për orë. Nëse ngritet produktiviteti, bjen që po i prodhon për shembull 20 luga për një orë, që ajo është rritja e produktivitetit. Për me tregu, domethënë, pse dhe qysh e rrit specializimi produktivitetin, Adam Smith e përdor një shembull shumë thjesht, i cili është prodhimi i gjilperave në atë kohën atëherë. Domethënë, vitin 1776, një firmë prodhon gjilpana, ato i shet dikun në treg, në ato gjilpana dikush tjetër e përpunon tekstilin edhe prodhojnë veshmbathje. E pra, nëse nuk kem në një treg specializim dhe një punëtor mirët me gjithë procesin e prodhimit të gjilpanës, prej prerjes të metalit, shtypjes të pjesës të fundit, pastaj do të thotë të mrejes së majës, e kështu me radhë, shitjes në transportit deri në treg, shitjes në treg, financat do të thonë të gjitha proceset. Në atë rast, ai punëtori prodhon ditje vetëm 20 gjilpana. 20 gjilpana, kur i shet në treg, mundet me ble, ndoshta i fiton, që apo di unë, i fiton 5 euro. Simas shembullit të Adam Smith atëherë, do të thotë ai punëtori ka prodhu 20 gjilpana. Nëse marrim të gjithë procesin e punës dhe ndajmë në hapa të arsyeshme, më thonë, një punëtor mirët vetëm me prerjen në pjesë metalike, i dyti punëtor vetëm me shtypjen e pjesës të fundit, i treti e çpon një birë në atë pjesë, i katërti e mrin vetëm majën, i pesti i paketon dhe i gjashti transporton deri te tregu, i shtati e shet në treg, domethënë shit, specialist për shitje, i teti është specialist në financa, i nënti mirët me tjetër punë, me sigurinë për shembull, e kështu me radhë. Në atë rast, ata 10 persona bashk i prodhojnë në ditje deri 10.000 gjilpana, që i bjen për punëtor mi prodhu 1.000 copa. Kuptohet se nëse i shet tani ato 1.000 në treg, çdo punëtor fiton shumë më shumë. Në fillim një punëtor 20 gjilpana, tani njëjti punëtor po i prodhon në ditën 1.000 gjilpana, mundet me ble më shumë. Ble tani shumë më shumë dhe për atë arsye ka rrogën shumë më të lartë. Për me rrumbullakos do të thotë këtë temë, sipas Adam Smith, specializimi, do të thonë thjesht fakti se po specializohem në një drejtim i cili në të ardhmen është fitimprues, sjell produktivitet shumë të lartë dhe ai produktiviteti na sjell në rrogë shumë më të lartë.